Presidenti Ibrahim Raisi dhe ministri i jashtëm Hossein Amir Abdullahin dhe disa zyrtarë të tjerë konfirmohet se janë vrarë gjatë rrëzimit të helikopterit të së dielës. Raisi, 63 vjeç, u zgjodh president në vitin 2021 dhe kur mori detyrën ka urdhëruar një shtrëngim të ligjeve të moralit, ka mbikëqyrur një goditje të përgjakshme të protestave antiqeveritare dhe ka shtyrë fort bizetimet përthamore me fuqit botërore. Shkaku i rrëzimit të helikopterit nuk dihet ende, por Irani ka një rekord të dobët të sigurisë të transportit aeror. Ky është të paktën pjesërisht rezultati dekadave të sankcioneve të SBA-ve të cilat kanë dobësuar rënd flotën e saj aerore. Më herët ministrat e mbrojtjes dhe transportit, si dhe komandantët e forcave të armatosura toksore dhe aerore të Iranit, kanë vdekur për shkak të përplasjeve të avionëve ose helikopterëve.